Teksa flija që një natë, një zhurmë s'më linte rehat. Ndeza telefonin dhe ç'të shoh, gërmat bërtisnin në kor. Ishin mbledhur në chat online dhe ankesat thonin me radhë. "Askush nuk më respekton më sot", tha ëja e mbuluar me lot. "Në vendin tim shkruajnë enë, u lodha tani, nuk ua kam më ngenë. Më thoni, a ka vërtet kuptim, enë të shkruan në vendin tim?" "Edhe unë jam e zemëruar shumë", tha aja si në gjumë. "Na hanë shkronjat, shkurtojnë fjalët, me emoji i kanë zëvendësuar përrallat." "Rri rehat", i tha çeja me inat, "sepse ka edhe më keq se kaq, s'e di se si të duket ty një çikë, se thotë zekic dhe jo çekiç." Edhe dëja tha: "Jam e lodhur, kështu kurrë s'më kishte ndodhur. Sa kohë që njerëzit shkruajnë online, shkruajnë pa kuptim, kot e kanë." "Duhet të ngrihemi", tha një zëri. "Inteligjenca artificiale këtë e bëri. Njerëzit janë të ngathët, apo përtac, kanë harruar të shkruajnë saktë. Duhet të kenë më shumë respekt për ne shkronjat dhe për shkrimin, sepse asnjë figurë apo emoji kësaj vjershe s'ia jep kuptimin."